Unë jam, thot, 11 vjeçe dhe e agjëroj, pra agjëron Ramazanin. Edhe vitin që kaloi e agjërova. Masha Allah. Allahu të rujt, Allahu të bëft hajrit, Allahu të bëft të mbar, të dobishme për veten, për familjen dhe për shoqërinë. Masha Allah, ku ka më mirë se sa një e re dhe një i ri që rritet duke ju bind Allahut të lartësuar, ti edhe pse, pra nuk e ke detyrë, nuk e ke arrit moshën, ti përsëri agjëron, masha Allah. Unë të këshilloj që krahas agjërimit dhe ti shpërblehesh, pra për agjërimin që bën, inshallah. Dhe unë të këshilloj që krahas agjërimit, pra edhe me namazin, që kur të të bëhen detyrë, pra ti ta kesh tepër të lehtë. Po ashtu namazi është lidhje me Zotin e gjithësisë dhe ne kemi nevojë patjetër për Allahun e Lartësuar vazhdimisht. Dhe Zoti i gjithësisë, nëse ti pra e adhuron atë, nëse ti falesh, nëse ti agjëron, Zoti i gjithësisë të jep mirësi, ta mundëson që të jesh e suksesshme. E lus Allahun e Lartësuar që të të ruaj dhe të të shpërblej. Masha Allah.